Elton, të përshëndes. Qyteti sportiv, po qyteti europian sportiv për 2024, çfarë do të thotë kjo për Vlorën dhe çfarë pritet të zhvillohet, pra çfarë aktivitetesh do të ketë tani më? Si që tha dhe ju, Vlora është përzgjedhur të jetë për vitin 2024 qyteti europian i sportit. Pa dyshim është një vlerësim për qytetin e Vlorës, ka do të thotë që do të jenë një sër aktivitete që cilat do të shtrihen për gjatë gjithë vitit, po duke patur fokusin kryesor sezonin turistik dhe natyrisht ky është edhe një promovim shumë i mirë për qytetin e Vlorës për ta promovuar edhe në anën e turizmit. Në fakt ka lindur një ide në fillim të këtij viti dhe më pas mes 13 qyteteve Vlora është ajo që është përzgjedhur si qyteti europian i sportit. Të shtunën në pasdite në 23 mars do të jetë edhe nëse mund ta quajmë kështu ceremonia zyrtare e çeljes për promovimin e Vlorës apo atë që Vlora quhet tashmë qyteti europian i sportit, pavarësisht aktivitetet mund të themi që kanë qenë edhe përpara kësaj date. Janë parashikuar aktivitete të cilat do të shtrihen për gjatë gjithë vitit, do të kemi në datë 23 mars pikërisht në sheshin cilën u ndodhem Lugomare, është ngritur tashmë edhe një fushë e cila do të ketë atë që mund të themi ndeshin basketbolli 3-3 mes shumë personave apo dhe atyre që do të jenë me aftësitë kufizuar, do të ketë më pas gjatë javës në vijim Liga Unike në basketbol meshkuj, do të kemi në muajin qershor një aktivitet shumë i rëndësishëm, se mund të themi këtu rreth 50 mjek italian të cilët do të jenë në qytetin e Vlorës në një aktivitet të futbollit, të cilin ata zhvillojnë vit për vit në vendet e tyre, por këtë vit kanë zgjedhur Vlorën, do të kemi maraton e Vlorës në muajin prill, e një tërë aktivitete të tjera, të cilat do të shtrihen për gjatë gjithë vitit. Në intervistën kemi marrë edhe me në kryetarin e bashkisë së Vlorës, zotin Klevis Kaso, i cili mbulon edhe në sportet në bashkinë e Vlorës, është pikërisht ky qëllimi që konfirmon edhe Kaso, që Vlora krahas aktiviteteve të shumta të cilat do të shtrihen në gjithë qytetin bregdetar, qëllimi mbetet që numri i turistëve të cilët ishin vitin e kaluar të rritet ndjeshëm këtë vit. Dhe ata të cilët do të vinë edhe për aktivitetet sportive në qytetin e Vlorës, të cilat disa prej cilave unë përmenda pak më lart, por janë edhe tjera si beach volley nga vendet e Ballkanit apo dhe nga vendet e Evropës, është qëllimi që ata të cilët do të vinë në qytetin e Vlorës do të kenë mundësinë më pas që ta promovojnë qytetin bregdetar, pse jo edhe nga ana turistike. Një aktivitet të cilin mund ta përmendim dhe që është shumë i rëndësishëm është edhe ai që do zhvillohet për fotografinë në Nujore, do të jenë nga gjitha vendet e Europës të cilët do të bëjnë fotografi të ndryshme apo video në det, dhe ky është një promovim i mirë edhe për nëse mund të themi edhe për anën tjetër të qytetit bregdetar për të promovuar florën dhe faunën në gjirin e Vlorës. Pra ky është qëllimi kryesor. Shumë aktivitete duhet se Vlora pas këtij, në thonjë zakti mandati si qyteti europian i sportit ka vetëm benefite. Megjithatë, ti e citoje pak edhe nën kryetarin e bashkisë së Vlorës, se unë mendoj ta ndjekim të plotë intervistën e tij. Patjetër. Qytete ka pa fund që konkurojnë atje, por në Europa janë 13 dhe diçka 10 nga gjithë bota që fitojnë titullin qyteti europian i sportit. Ne mbasi morëm titullin toni, kemi bërë një kalendar të mirë menduar, të ngjeshur dhe produktiv për qytetin e Vlorës, si në aspektin sportiv, ashtu dhe në aspektin turistik të saj. Që do të thotë, ne kemi filluar tashmë me kalendarin duke e vënë zbatim që nga janari, me aktivitetet ndryshme për fëmi, minjoje për... Elton, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Vlora. Faleminderit.